Mosmarrveshjet mes dy kampeve në Partinë Socialiste po sheshohen pas zgjedhjes së kryetarit Edi Rama dhe sekretarit të përgjithshëm Pandeli Majko në Kongresin e Jashtëzakonshëm. Taulant Balla, një nga deputetët pranish kryetarit Fatos Nano, mendon se përbërje e kryesisë së re do të jetë e balancuar. Platforma e kryetarit të ri mendoj që do të jetë konsultuar dhe me faktorë të rëndësishëm brenda Partisë Socialiste, sekretarin e ri të përgjithshëm, por edhe personalitetet të rëndësishme kësaj partie që i kanë dhënë frymë bashkëpunimi në këto 15 vjet. E rëndësishme është që KPD-ja të japi të njëjtin mesazh siç dha dhe Kongresi i Partisë Socialiste. Deputeti Balla ka komentuar dhe deklaratën e ish kryetarit Fatos Nano një ditë më parë. Kjo deklaratë është pjesë e përkushtimit të Zotit Nano, por edhe të gjithë Partisë Socialiste të Shqipërisë për betejën e madhe që ka jo vetëm opozita dhe Partia Socialiste, por edhe shumica shqiptarëve për rikonfirmimin e majorancës reale. Në këtë mënyrë, Partia Socialiste do të jetë angazhuar në betejën e saj ndaj majorancës qeverisëse, duke lënë më njëan luftën brenda llojit.